Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në dy biznes, unë jam Aurora Sulçe. Gjendja financiare e familjeve shqiptare u përkeqësua gjatë vitit të kaluar. Të ardhurat që ato siguruan pësuan rënie, ndërsa papunësia u rrit. Paralelisht u shtuan borxhet që ato kanë marrë kryesisht për konsum të përditshëm. Janë këto disa nga përfundimet e raportit të Bankës së Shqipërisë mbi gjendjen financiare dhe huamarrjen e familjeve në vendin tonë. Për më shumë, ndjeki materialin. Familjet shqiptare u varfëruan gjatë vitit të kaluar, konsumi rathell ndërsa papunësia u shënua në rritje. Të dhënat kontradiktore me ato që deklaron Instituti Statistikave vijnë nga një tjetër institucion zyrtar, Banka e Shqipërisë. Sipas vërtimit mbi gjendjen financiare të familjeve për gjysmën e dytë të 2019-s, numri pjesëtarëve të punësuar apo vetë punësuar u ul me 7.9% krahasuar me një vit më parë. Kjo situatë shtyu një numër të madh individësh drejt emigracionit për të siguruar të ardhura. Kështu, gjatë 2019-s, indeksi të ardhurave shënoi rënie me 3%, shoqëruar me një rënie më të theksuar të shpenzimeve që ranë në nivelin më të ulët për vitit 2017. Anketa e Bankës së Shqipërisë analizon edhe huamarrjen e familjeve shqiptare, ku vihet re një rritje e pjesës që morën borxh nga persona të njohur apo që blen me lista në dyqanet ushqimore. Sa i takon pritshmërive, të anketuarit deklaruan se presin një përkeqësim të aftësisë së tyre paguese për vitin 2020. Ndërkaq, kriza e koronavirusit ka ndryshuar sjelljen konsumatore të qytetarëve shqiptar. Mungesa e të ardhurave si dhe pasiguria për të ardhmen i ka përqendruar të gjitha shpenzimet tek ushqimi, që konsiderohet edhe si shpenzim bazik, duke shmangur blerjet për produktet e tjera të konsideruara të panevojshme për këtë periudhë. Ndjekim materialin. Kriza në ekonominë shqiptare është ndjerë edhe në xhepat e familjeve si pasojë e masave të marra në kuadër të parandalimit të koronavirusit. Mbyllja e bizneseve që kanë nxjerrë mbi të paktën 60.000 persona të papunë ka vënë në vështirësi të mëdha të ardhurat e qytetarëve. Kriza nga pandemia ka ndryshuar mënyrën se si po shpenzojnë të ardhurat qytetarët. Blerjet e tyre janë orientuar drejt nevojave bazike, kryesisht për produkte ushqimore, por në një kohë kur nuk dihet ende sa do të zgjasë pandemia, pasigurit janë të mëdha për konsumatorët. Kemi qenë shumë mirë, jo keq. Sara kjo, shkam në zero. Perime, ushqimet, gjitha mëj. Vetlave që s'kemi bler, ato që kemi pasur. Drita s'kemi paguar, kemi marrë dhe i kredi, e kemi shtyrë. Ushqime asgjë tjetër. Kafe s'ka, kështu që vetëm për ngrënë. Pensionet kanë pa ato, kështu që një lloj, nuk ka ndonjë ndryshim. Për të përditshmet. Për ushqime? Për ushqime. Në momentin që merr më pak, do shpenzosh më pak. Në fillim ishin ato ditët para që shpenzuam më shumë, por më pas si zakonisht. Situatën në terren e mbështesin edhe shifrat e fundit të Institutit të Statistikave, që tregojnë se konsumi është orientuar vetëm tek mallrat e grupit ushqime dhe pija alkolike. Përqendrimi i shpenzimeve familjare vetëm tek ushqimi pritet të jap një goditje të fortë konsumit, që është edhe një ndër elementet e rritjes ekonomike. Parashikimet e institucioneve financiare ndërkombëtare janë për një recension të thellë këtë vit. Sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, ekonomia shqiptare do të shënojë një rritje ekonomike negative prej -5% në 2020, teksa Banka Botërore parashikon në skenarin bazë rënie me 5%, dhe nëse kriza e koronavirusit vijon deri në gusht, rënia pritet të kapë 6.9%. E vetmja që deri më tani nuk e ka ndryshuar parashikimin për rritjen ekonomike është qeveria. Kjo edhe pse rishikoi për herë të dytë buxhetin e këtij viti, ku u rialokuan 7 miliard lek nëpërmjet shkurtimit të shpenzimeve operative dhe investimeve publike, këto të fundit me 4.2 miliard lek, duke qenë edhe një ndër elementët që gjeneron rritjen. Ndërhyrjet në draftin e financave publike po bëhen për përballimin e pasojave të situatës së koronavirusit dhe financimin e paketave të qeverisë. Parlamenti miratoi në seancë plenare aktin normativ të rishikimit të dytë të buxhetit, teksa qeveria ka paralajmëruar një ndërhyrje të tretë në qershor. Ndjekim materialin. Është pro 19 deputet, 9 kundër, 5 abstenim, para miratohet. Parlamenti miratoi në seancën e tretë gjatë periudhës së koronavirusit aktin normativ të radhës për ndryshime në buxhet që akomodojnë masat e qeverisë për krizën. Janë 7 miliard lek që rialokohen për paketën e zgjeruar të ndihmës ekonomike dhe fondin rezerv. Akti normativ përfshin edhe rritjen e garancisë sovrane me 15 miliard lek që do të shfrytëzohet nga bizneset për të marrë kredi në banka. Diskutimet e reduktuara në sallë u përqendruan jo tek ndryshimet në buxhet, ajsa tek nevoja për një paketë të tretë financiare, më gjithëpërfshirëse për rimëkëmbjen e sipërmarrjes dhe ekonomisë. Deri sot ne kemi thjesht paketa që ndihmojnë fashat shoqërore, sociale dhe jo
ekonomitë e vendit. Mos dhënia e ndihmës është goditje për biznesin, për pasojë edhe për qytetarin dhe punëmarrësit. Një histori shqiptare me 2 fëmijë, njëri lindur në Shqipëri dhe tjetri jashtë. Ai jashtë merr çekun nga qeveria e tij, ky i lindur në Shqipëri është i harruar ai, i harruar prindrit, i harruar biznesi i tyre. Përkundër akuzave të opozitës për një mbështetje të ulët financiare, ministri Arben Ahmeta i listoi shumat e akorduara nga qeveria. Është 90.7 miliard lek dhe është fiks 5.41% e prodhimit të brendshëm bruto. Sot janë paguar 59.000 qytetarë nga paketa e parë dhe 74.000 nga paketa e dytë. Fondi për 7 miliard lekësh do të sigurohet duke reduktuar shpenzimet operative me 2.1 miliard lek, si dhe përmes kursimeve prej 4.9 miliard lekësh në investime, kryesisht me shtyrjen e pagesave për projektet e shkollave, projektin e rrugës së Arbrit dhe kontratat e incineratorëve Fier dhe Elbasan. E për të diskutuar pikërisht mbi gjendjen financiare të familjeve sot, mbi ndryshimin e sjelljes konsumatore që ndodh gjithmonë sa herë ka kriza, por edhe mbi ndikimin e koronavirusit në ekonominë shqiptare dhe mënyrën se si qeveria po e përballon. Unë kam tani një lidhje me Skype zotin Adrian Civici, ekspert për ekonominë, dekan i Fakultetit Ekonomik në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Përshëndetje zoti Civici, mirë se erdhe në A2 Biznes. Përshëndetje, faleminderit. Nga pikpamja teorike, sa herë ka kriza është gjithmonë mundësia që të ndryshojnë edhe sjelljet konsumatore. Pritet të ndodh kjo edhe me shqiptarët në rastin e pandemisë koronavirusit? Praktikisht kjo ka ndodhur. Nga pikpamja teorike ndodh në gjitha vendet që janë ose vende në krizë, ose vende që kanë një popullsi të strukturuar në mënyrë të qartë për sa i përket ardhurave dhe pasurisë gjithë secilit. Sa më e varfër që të jetë një stres sociale, aq më e prirur është drejt konsumit bazë dhe aq më pak drejt konsumit luksit ose konsumit disa lloj shpenzime që hyn më tepër te kënaqësitë dhe ke nevoja jo domosdoshme. Ndërkohë që për shtresat e pasura, situata është e kundërt, natyrisht ato konsumojnë ushqimet bazë zën shumë pak pjesë buxhetit tyre, ndërsa pjesën kryesore argjojnë për shpenzimet e tjera që kanë bëjnë me cilësinë, me standardet e jetës, me kënaqësinë. Kjo ndodh, zoti Civici, kjo ndodh në një periudhë kur është e kuptueshme, kur edhe të ardhurat janë të pakta, kushtohet numri i papunëve, ku kryesisht janë syn nga qeveria për të marrë pagën e luftës apo edhe pjesa e dytë në paketën e dytë për pagesën 40.000 lekë. Por pasi situata të ketë kaluar, pjesa e pandemisë dhe ekonomia të jetë rikthyer në atë normalitetin e saj, a do të vijojë të ndryshojë sjellja konsumatore dhe le të themi të jenë më ndryshe për sa i përket shpenzimit në produkte që ndoshta edhe nuk ju duhen? Po kjo lidhet shumë edhe me nivelin e sigurisë dhe garancisë për të ardhmen që do ndjejnë familjet dhe individët shqiptar. Dhe natyrisht rikthimi në një piramidë konsumi normale nuk është automatik, ai vjen gradualisht në raport me evolimin e situatës. Mendoj që situata e tanishme ka qenë një goditje e rëndë për shumë familje shqiptare. Pikë së pari, frika dhe paniku i 2 apo 3 javë të para kur filloi karantina dhe lajmet ishin përditshëm shumë negative për sa i përket pandemisë koronavirusit. Jo vetëm shtresat e varfra, po përgjithsisht gjithë popullsia shqiptare pati një prirje që të orientonte konsumin drejt nevojave bazë, kryesisht nevojave ushqimore, edhe nevojave tjera domosdoshme, po ndërkohë shoqëruar dhe me mbylljen totale të aktiviteteve, edhe sikur të doje që të konsumoje diçka tjetër, ishte pothuajse. Megjithatë, në thelb, kjo që ka ndodhur në këto 2 muaj apo 3 muaj në Shqipëri është rezultat i gjendjes së rëndë ekonomike, i frikës për të ardhmen dhe natyrisht i të ardhurave të pakta që ata kanë dhe natyrisht sa më pak të ardhurave që të kesh, aq më prirur je që të përqendrohesh vetëm në produktet bazë të mbijetesës. Në fakt, zoti Civici, situata me koronavirusin ka shkaktuar një krizë ekonomike, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, dhe e cila është pikë së pari një krizë konsumi.
Qeveria shqiptare nuk e ka ndryshuar parashikimin e saj për rritjen ekonomike, edhe pse sot në parlament është miratuar akti normativ për sa i përket rishikimit të dytë të buxhetit të këtij viti. Mjafton dy element, fakti që konsumi është kurrur, por edhe shkurtimi me 4.2 miliard lek i investimeve publike që është bërë në aktin normativ që siç thash më lart u miratua sot në parlament. A duhet të bënte një shikim në rënie qeveria shqiptare të rritjes ekonomike edhe përballë faktit që FMN parashikon një recension minus 5%, dhe ne kemi të përcaktuar në ligjin organik buxhetit që rritja ekonomike bëhet gjithmonë në bashkëpunim edhe me projeksionet e FMN-s. Natyrisht që po, sepse më duket jo realiste dhe shumë optimiste që neve vazhdojmë mendojmë që do kemi një rritje ekonomike pozitive, aq më tepër në nivele 2, 3 apo 3.5% siç parashikohet nga qeveria. Dhe për këtë arsyetimi fillon jo thjesht me situatën e tanishme, por me strukturën e rritjes ekonomike në Shqipëri dhe me gjendjen që ne ndodhëm në 2019. Ju e dhatë në një kronik më parë për anketën e Bankës Shqipërisë. Në fakt, viti 2019 ishte një vit kur rritja ekonomike shënoi rënie në nivelit 2.2%. Dhe faktori kryesor që ndikoi ishte kryesisht investimet e huaja direkte dhe performanca e dobët të disa prej sektorëve bazë të ekonomisë shqiptare. Po të kemi parasysh goditjen e tërmetit që ishte shumë e rëndë, edhe nga pikpamja, jo vetëm nga ana sociale, po dhe nga ana ekonomike dhe financiare. Dhe gjithë situatën e pandemisë, koronavirusit dhe izolimit apo karantinës që ne po kalojmë, jo thjesht si individ, po edhe bizneset dhe ekonomia shqiptare, natyrisht që janë minimal ose nuk ekzistojnë fare faktor që të bëjnë besosh që rritja ekonomike në Shqipëri të paktën deri në 3 mujorin e tretë të këtij viti do japi shenja që do jetë negative. Tashmë priten të dalin të dhënat e Instatit për 3 mujorin e parë të 2020-s. Rritja ekonomike GDP-ja. Rritja ekonomike do jetë negative, praktikisht ne kemi hyrë në recesion. Problemi është që ky recesion mos jetë shumë i thellë dhe mos kaloj në depresion, pra mos jetë një recesion i gjatë që të mund të dëmtoj, por dhe nga ana tjetër faktor lokomotiv të ekonomisë shqiptare, siç është rasti i turizmit, për shembull, që jep janë të goditur fort. Jo vetëm që janë të goditur, po dhe për këtë sezon nuk pritet që t'japin atë ndikim që kanë dhënë. Pra, ngado që ta shikosh, faktorët e rritjes ekonomike në Shqipëri janë shumë të tronditur dhe shumë të goditur, dhe unë nuk mendoj që ne mund të shpresojmë, qoftë në versionin më optimist të mundshëm, që viti 2020 do jetë një vit me rritje ekonomike diçka mbi 0 apo pozitive. Zakonisht Adrian Civici, kur preket rritja ekonomike në rënie, duhet prekësh edhe treguesit e tjerë. Duke filluar që tek të ardhurat, më pas shpenzimet, pra qeveria duhet bëj publike listën e projekteve që duhet të shkurtojë. Deri më tani kemi pasur le të themi vetëm rialokime, shkurtim të një pjesë e kalimit e fondi i kontingjencës për të përballuar paketat e koronavirusit. Nga ana tjetër kemi një situatë buxhetore ku kemi rritje të borxhit, sepse është marrë 100 milion euro në tregun e brendshëm nëpërmjet emetimit të obligacionit. Disa javë më parë marrë 174 milion euro nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, janë marrë kësti i parë nga banka nga Bashkimi Evropian prej 50.3 milion euro, një mbështetje sërish shumë e madhe nga BE-ja për Shqipërinë. Pra në finale duket sikur qeveria i ka parat. Por duket pse nuk po i hedh në ekonomi. Nga ana tjetër pse nuk bëhet ky rishikimi i buxhetit për ta pasur një pamje më të qartë të asaj që ndodh realisht, jo vetëm të ekonomisë, por edhe të financave publike për ditur si mund veprohet. Po ne hymë ke vendet që jemi mbështetur dhe kemi përfituar edhe nga ndihmat ndërkombëtare, qoftë Bashkimit Evropian apo institucioneve tjera ndërkombëtare partnere me Shqipërinë, dhe këto krijojnë një lloj sigurie dhe qetësie likuiditeti në këto momente, po për zgjidhur problemet e emergjencës. Natyrisht që të kesh rritje ekonomike duhet të jenë faktorët që krijojnë rritjen ekonomike. Ju sapo e përmendët që edhe shkurtimi i investimeve publike që deri tani kanë qenë një burim i rëndësishëm. Tani automatikisht ja ke hequr. Ato janë zvogluar, kështu që nëse rritja ekonomike është e dobët, do thotë që në rast parë do ulet të ardhurat në buxhet, e shoqëruar edhe me një nivel të dobët konsumi, i cili natyrisht ndikon kryesisht për TVSH-n, që është një tregues i rëndësishëm. Konsumi brendshëm. Dhe gjithashtu dhe tregues tjerë që kanë të bëjnë me fitimin e biznesit. Pra,
të gjithë faktorët në këtë situatë krize të dyfisht, pra kriza e tërmetit dhe kriza e pandemisë koronavirusit, natyrisht e bëjnë shumë vështirë gjendjen edhe buxhetit shqiptar. Unë mendoj që alokimet e tanishme janë më tepër alokime emergjente për përballuar nevojat e ditëve apo javëve në vazhdim, aq më tepër që po bëhet e qartë që dy paketet e para duhet detyrimisht të plotësohen me një paketë të tretë që të jetë destinuar në mënyrë më efektive drejt biznesit dhe drejt ekonomisë dhe jo thjesht dhe vetëm nga orientimi social apo mbështetja sociale. Zoti Civici, falenderoj shumë për të lidhjen na dy biznes. Faleminderit dhe juve. Faleminderit dhe ju të dashur miq, na ndoqët në bashkëmin nesër. Mirupafshim.